Beatrix Ramosaj ngre termometrat, provokon e veshur me bikini. Këngëtarja Beatrix Ramosaj është një nga emrat më të lakuar në mediat roz, jo vetëm për anën profesionale, por dhe për jetën personale. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Pjesëmarrja në Big Brother VIP dhe historia e shkurtër që e krijoi me Donaldin e bën këngëtaren të jetë mjaft e komentuar. Krahas kësaj, u gjithashtu tërheq vëmendjen me fotot dhe videot provokuese ku shpesh e reekspozon format e saj perfekte. E veshur me bikini të zinë dhe transparente, ajo ka ngritur më tepër temperaturat në këto ditë vere, duke nxitur një sër reagimesh nga ndjekësit e saj.